Po ku je mo zotëri, reklama bën dhe vendodhjen nuk e jep as numër telefoni. Vendodhjen e keni në Google Maps, veshje sportive Brian, dhe numrin e telefonit e keni në kontaktet tek profili i Instagramit. Unë kam bërë shumë video më përpara se ku ndodhet dyqani jon, por po bëj dhe një video tjetër sot që ju të qartësojni se ku është veshje sportive Brian. Si që shikoni, ky është dyqani jon gjigant. Tu jemi tek lagja më e re në qytetin e Korçës. Dyqani jon ka 12 dyer, komplet katin e parë të këtij pallati e kemi vetëm ne dhe nuk kemi asnjë dyqan tjetër ngjitur, por do t'ju tregoj dhe rrugën që ju sjell për tek ne. Këtu jemi përballë West Park, përballë Jumbo, Sparit, Neptunit, Waikikit, pas pallatit të parë. Keni këtë tabelën këtu, veshje sportive Brian. Mirë se vini në dyqanin ton 500 metra katror vetëm modë. Veshje sportive Brian. E theksoj edhe njëherë që nuk kemi asnjë dyqan tjetër ngjitur përveç se hyrjes të pallatit. Qendra tregtare veshje sportive Brian, së shpejti këtu do të kemi dhe dy parkime të rezervuara. Si që thash, kjo është lagja më e re në qytetin e Korçës. Ju falenderoj nga zemra që më kërkoni dhe më ndiqni. Vazhdoni të më ndiqni, kam shumë surpriza të bukura për ju. Ju përshëndes të gjithëve.